Në fakt, këtë javë duket sikur e ka filluar mbar edhe shkrimtari apo më mirë të themi studiuesi i filozofisë Muhamedin Kullashi, i cili në librin e tij Dy gjenealogjitë e modernitetit ka sjellë të përbashkëtat e emendimtarëve krejtësisht të kundërt, francezëve dhe gjermanëve. Janë një libër në të cilin sjellën mendime të kundërta, libër ky i botuar nga Akademia e Shkencës dhe Arteve të Kosovës, e cila sjell një koncept rëndësisht ndryshe mbi historinë, politikën dhe pushtetin nga mendimtarët francezë dhe ata gjermanë. Studiuesi i filozofisë Muhamedin Kullashi ka promovuar librin Dy gjenealogjitë e modernitetit. Në këtë libër është tematizuar moderniteti së pari te Foucault dhe Lefo dhe në anën tjetër te Arendt dhe Habermas. Autori është munduar të vënë pas se në ç'mënyrë dy gjenealogji të ndryshme të modernitetit i kanë shtyrë këta mendimtar francez e gjerman të sajojnë koncepcione rënjësisht të ndryshme mbi historinë, politikën dhe pushtetin, si dhe në ç'mënyrë këto tema kryesore të filozofisë bashkohore kanë qenë të ndërmjetësuara me interpretimet e tyre të ndryshme të modernitetit. Muhamedin Kullashi në veprën e tij tematizon çështjet esenciale përmes të cilave ata ndërtonin të kuptuarit të ndryshëm të modernitetit me konsekuenca jo të parëndësishme sidomos për jetën politike të aktualitetit në shoqërinë evropiane. Në afirmimin problemor të asaj që ata konsideronin si të rëndësishme për zgjedhjet e modernitetit, mendimtarë si Lefort dhe Foucault, për Kullashin besin tregues të rëndësishëm të kompleksitetit të modernitetit që na mundsojnë rimendimin e pozicioneve të prera teorike për atë se çka paraqet dhe cilat janë pasojat e modernitetit. Autori Kullashi në këtë kapitull vendos Habermasin përballë pikpamjeve të Hegelit, Nietzsche's dhe Weberit për mbi modernitetin, duke e trajtuar këtë koncept jo vetëm si një epokë historike të quajtur në kontekstin hegelian kohrat moderne, jo me domethënien e thjesht kronologjike, por në rend të parë si një raport në mes të kaluarës dhe së ardhmes, si bashkë kohësi ardhmëri të filluar tani më. Njëkohësisht, kuptimësia e modernitetit rrjedh në mënyrë të domosdoshme nga parimi i subjektivitetit të shfaqur përmes individualizmit, të drejtës për të kritikuar autonomisë së veprimit dhe shkallës së zhvillimit të thellësisë së filozofisë që i takon modernitetit nga Kanti deri te Hegelit. Sipas akademik Recep Ismaili, ky libër është paraqitja e përvojës së Kullashit. Tani po shoh se ai po hyn në po bën dhe hapin e mëtej, duke dalë nga vorgulli dinamik i mendimit filozofik francez drejt ndërlidhjeve gjithnjë thelbësore me mendimin relevant për aspektet përkatëse të filozofisë gjermane dhe të rjedhave për tej në historinë e mendimit evropian. Ky libër më duket prodhim i një ksifluksi mendimor të përvojës së Muhamedit Kullashit, ku hetohen ide themelore për modernitetin në përthyerjet e tyre tek autorët esencial frank si Michel Foucault, Claude Lefort në një anë dhe Hannah Arendt dhe Jürgen Habermas gjerman në anën tjetër. Autori i librit Dy gjenealogjitë e modernitetit, Muhamedin Kullashi, tha se në këtë libër është munduar të paraqes të përbashkëtat e këtyre mendimtarëve krejtësisht të kundërt. Dialogu i paevitueshëm i Foucault me Habermasin në një anë, edhe dialogu i Leforit me Arendt. Lefort ka kontribut që Arendt të jetë e njohur në Francë, ka qenë në hije e pa njohur, edhe ka shkru, ndonëse kanë qenë të ndryshëm. Ka pas në deri një taftoj në universitet të flasë studentëve lidhur me këte, edhe ndoshta nga pakujdesia ose i afrova shumë të themi teorinë e Lefort dhe të Arendt, edhe puna e parë që e ndjeu të nevojshme është të cektallimit në pikpamjen e tij mbi totalitarizmin në veçanti nga dhe të thëtë nga koncepcioni ose nga pikpamja e ti. Në librin Dy gjenealogjitë e modernitetit të Muhamedin Kullashit do të mund të gjeni tensione e kundërshti të pikpamjeve të këtyre mendimtarve në lidhje me disa probleme të rëndësishme të botës sësotme, por edhe kritika të ashpra reciproke, donëse asë njëri nuk e citon të shprehimisht tjetrin.